Parlamenti ka bllokuar ligjin e ri për rritjen e pagave për shkak se deputetët kërkojnë që të rritet rroga edhe atyre. Drafti i propozuar nga qeveria ishte parashikuar të votohej këtë të martë në Komisionin Përgjegjës së atë të Ekonomisë e Financave. Por gjatë diskutimit projekt ligji, deputetët e të dy krave kanë shprehur pakënaqësi të shumta për projekt ligjin, veçanërisht për faktin se ai nuk parashikon rritjen e rrogave për ligjvënësit, duke vendosur që ta pezullojnë miratimin e tij pas zgjedhjeve. Oligarkia Pikal ka mësuar se i pari që e ka ngritur çështjen e mosrritjes së rrogave për deputetët ka qenë vetë kryetari i Komisionit Eduard Shalsi. Shalsi është kujdesur që para se të ngritet këtë çështje të fikte kamerat që transmetojnë live punimet e komisionit dhe të urdhëronte ndalimin e regjistrimit të fjalës së tij. Më pas deputetët e dy krave janë përfshirë në diskutime me informale të paregjistruara, ku shumicë kanë shprehur mbështetjen për të kërkuar rritje pagash nga qeveria dhe kanë vendosur që diskutimi i ligjit të shtyhet pas zgjedhjeve vendore.